Qeveria shqiptare ka cilësuar bujqësinë si një nga degët prioritare strategjike, duke u shprehur ashtu se studentët cilët do të regjistroheshin në këto programe studimi do të mbështeteshin ekonomikisht nga qeveria shqiptare. Së fundmi, burime nga Ministria e Arsimit për Euronews Albania bëjnë me dije se jo të gjithë studentët e regjistruar në këto programe studimi do të mbështeten ekonomikisht, por do të funksionojë me kuota. Një fakt i tillë pranohet edhe nga dekani i Fakultetit të Bujqësisë në Korçë, i cili tregon se këtë mbështetje pritet ta marrin vetëm studentët me rezultate shumë të mira. Në fillim kështu e kemi kuptuar, por tani po thuhet që nuk ka dalë akoma një udhëzim përkatës, por po thuhet që jo 100% do ta përfitojnë ata, do ta marrin ata që janë me rezultate më të mira. Njëri nga studentët e regjistruar në vit të parë në Fakultetin e Bujqësisë shprehet se kjo nismë është e drejtë, sepse gjithçka duhet të varet nga niveli i notës. Deri diku po, ai që është mjaft mund të marrë. Varet aftësi nuk janë njësoj të njerëzve. Ti e gjykon të drejtë të veprimit? Po. Studentët e regjistruar në degët prioritare përjashtohen nga tarifat vjetore, ndërkohë që në mbledhjen e fundit të Senatit Akademik të Korçës është marrë vendimi për pezullimin e dy degëve, filozofi sociologji dhe ekonomiks. Në të dy këto degë nuk ishte asnjë student të regjistruar.